Projekti Luna Park i premtuar nga tre mandatarët e fundit të qytetit të Shkupit, përfshirë këtu edhe kryetaren aktuale Danela Arsovska, akoma nuk është duke u shfaqur mbi sipërfaqen e tokës. Ndodhem në parkun e qytetit të Shkupit, më saktësisht përball ish Luna Parkut apo zonës ku është premtuar se do të rindërtohet përsëri Luna Park. Kemi ardhur për t'i hedhur një sy se deri ku kanë arritur punimet për premtimin e dhënë nga kryetaria e qytetit të Shkupit Danela Arsovska, gjithashtu edhe për të pyetur qytetarët nëse e mbajnë mend Luna Parkun. A ju mungon Luna Parku, si edhe çfarë rëndësie ka ndërtimi i këtij projekti dhe a duhet që të ndërtohet? Qytetarët thonë se ky park duhet që të rindërtohet sepse i njëjti shërben për argëtim. Gjithashtu thërriten në atë se duhet të mbahet premtimi i dhënë për ndërtimin e Luna Park. Por hedhin dyshime në atë se mund të jetë premtimi i rrejshëm, sepse sipas tyre jemi mësuar që të marrim premtime të rrejshme nga politikanët. Daligu pamtit e Luna Park. Da. Vi falli. Po kako ne? Pa treba da se gradi Luna Parko, zašto doajam i su deca ovde, da se igra, da ima igrački. Treba, ja mislim deka treba da se gradi. E mbani me Luna Parkin këto? Po, ma heret po. Ju mungon Luna Parkin? Po jo shumë, se s'kemi ardhë shumë. Po për fëmijët besoj që kishte qenë shumë mirë, kishte qenë ende. Është premtuar që do ndërtohet dhe momentalisht nuk është ndërtuar asgjë, mendim keni për ta? Po nuk kam ndonjë informat, po besoj që duhet mbahet premtime. Po ne jemi mësuar me premtime të rrashme, kështu që s'është çudi. Kryetaria e Shkupit Danela Arsovska kishte premtuar se parku do të jetë gati në vjeshtë të vitit 2023. Por nga ajo që shihet në terren, ky premtim është vështirë se do të realizohet në kohë. Televizioni 21 ju drejtua qytetit të Shkupit për të pyetur në lidhje me atë se pse janë bllokuar punimet, por akoma nuk kemi përgjigje nga të njëjtit.